sjellë mirë. Ndjem krenar. Realisht krenare. Më thuan, më thoni. Dan, you nailed it. Matja pak pulsin Sandrit të rinise, nuk i dijet. U bo romantik shumë. Ha? Unë e bona këshu Sandrit, po së më reagoj farë. Bravo! Di ktheu prapë. Këtu në salë, Sandri? Unë grofëm duke në rëmë bora, si. Këtu afër kam një super seksi Kesi Tolja. Bravo të qoftë, e dashur. Që shikojnë e dionë se ti e një yllë. Ti e ardhja. Sma thotë, janë gjelozë. Pra ndaj këngëtarët janë më të mirë sa prezentusit. Sepse këngëtarët nuk janë gjelozë për njëri tjetrin. Prezentusit... Lëre, mos ta fillojmë atë muhabet. Unë jam Ledion Liqo. Regjistroni në kanalin e The Voice Kids për të parë të tjera video të bukura si këto që sa po patë, duke klikuar këtu dhe bëni subscribe. The Voice Kids vazhdon kudo ku ka njerëz të jetur për të parë talentë.